Një tjetër grup kriminal që ushtron të aktivitetin e kultivimit të kanabisit me anë të llampave në një vilë është goditur nga policia Tiranës. Antidroga gjatë operacionit Shtëpia Jeshile ka sekuestruar drogë me vlerë 100.000 euro, ndërsa arrestoi 3 persona. Në prangara Ervin Prifti, si dhe Artan dhe Gentian Muça. Bimet narkotike kultivoheshin në banesën e Artan Muçës në Mallkuç të Fushkrujës. Policia gjeti dhe sekuestroi 61 kg lëndë narkotike kanabis me vlerë rreth 100.000 euro. Gjithashtu, nga kontroli u gjetën dhe u sekuestruan pajisje të ndryshme që shërbejnë për kultivimin e kanabisit në ambientet të mbyllura, si llampa, aspirator, ventilator, filtra aerimi e tjerë, një shotgun, municion luftarak, shumë aparash, dy automjete dhe tre aparate celular. Ndërkohë drejtori i policisë së Tiranës bëri me dije se në kuadër të një operacioni tjetër është goditur dhe një grup kriminal që rezultuan se ishin autor të 24 vjedhjeve kryesisht në Kavaj, në prangaran Eraldo Troshku, Ervis Qoli dhe Nea Meta. Këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, nga qershori vitit 2022 deri në shkurt 2023, kanë kryer vjedhje banesash, kryesisht banesa emigrantësh në rrethin e Kavajës. Ndërkohë vijojnë hetimet për të zbuluar personat e tjerë të përfshirë në këto veprimtari kriminale.